makeup. Kilimanjaro no makeup. Kilimanjaro no tequila. Kilimanjaro no tequila. Say jambo. Say jambo. Jambo bwana. Jambo bwana. Habari gani? Habari gani? I pam disa copëza prej rrugëtimeve t'juja, edhe kish shumë atmosferë të mirë, nuk pasna pa një video, një përmbledhje qështu kaq të gazmore, kaq të ngrohtë. A mundeni me na tregu prej secilës çka pam aty, çka ndodhke? Për shembull, ish një moment aty që e knojshit një kongë. Qa, qa ish ajo? Konga... Edhe vallëzojshit. Ajo ka qenë konga e mirëseardhjes, cilët ata nga Tanzania e këndojnë për... A e mësut ju tekstin, a? Po, u mundu me mësu, po edhe e mësu, që na po nga pak po. fillum A edhe e me dini kërcy. alo? Fillum nga pak me kërcy, atë më tepër se E, sa po, me di marrë pak? E, jambo. Seriozisht, a e dini a? Jambo, vana, apori, gjani. Dim disa, po jo, që na Ageni. Kena rrugë, tani është kongë. Ai na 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 folke përpara ai Guida, Po. Guida quhet përpara dhe na këtë rastësisht hajde po bëjmë bile kjo është bën fillime virale, ne ishim në Kilimanjaro sa kemi qenë atje. Ë un unë e kam dërgu këtë postim, ja kam dërgu një mikes tonë në Radio Kosovë, ë, dhe kur erdhëm këtu veç ish bo interesante në për Po, pra, radhë- shumë e po, bukur video, shumë Ishte pak gazmore. interesante, është pjesa kur kemi mrrin diku 4000 aklimatizimi i parë kur kemi bo. 4100 metra. 4100 metra te gjirafa, quhet se ato gurët janë si formë gjirafe, si pamje. Edhe kur kemi bo qatë aklimatizimin e kemi qu para se me shku në maje, se maja E që ato banane a i shitët? Gjatë udhëtimit. Po Xhelalit, Gjatë udhëtimit si shkoi me pazari autobus- mirë. Gjatë udhëtimit me autobus, se ditën e parë e bëjmë udhëtimin me autobus në Kilimanjaro, do të në Tanzani. Po. Edhe gjatë udhëtimit me autobus udhëtojmë gjatë tërë ditës, edhe rrugës ndalemi ku ka fruta, perime, sene, Po. egzotike të gjitha, të bukura të gjitha, të mira, të shijshme të Veç atje gjitha. jo të shtrajta. Lan goje, po më shkon çfarë të shtrajta, more. Lirë, lirë edhe të freskëta dhe bio. Shohim plot banane, mango, papaja, Ananas. fruta egzotik, të shit edhe na hym aty mes, a mundemi, po mërë ata po thonë s'ka problem, edhe na fillojmë me bo treg, tregti Xhelali më shumë. Xhelal po, a fite, se e kishe marrë një... Po, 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 pretendoj me hap këtu një, një biznes tim dhe thash të vëj Ai bone praktikën, lidhet po, me bona ata. praktikën dhe thash edhe landën e parë me pru prej atje. Ne aty Po ishim ma 24 interesant vetë. këtë video aty ku kërceshëm dhe këndeshëm, e, për me kallëzu që katonar, e shiqi sa shpejt kthesha. I shku një katonar në diskotekë edhe aty vallëzeshin, po vallëzeshin sëntesh, vallëzeshin Po. kështu ples, edhe e shi katonari, i tha shpejt aty, edhe ja nisi me kcy sikur unë atje. Tha pi thonë çka ke, tha çka u bë, tha ulo, tha ra ato, tha se këtu tha o ples, a din. Po tha, po du me kcy më shpejt, më janë nxjerr parë se kam autobusin për 15 minuta, tha me ik për katon.